che ato. Më falni, cilat ato? Ah, gërshërët, po shkoj t'i marrë me një herë. Zoti Rugova, si jeni Zoti Rugova? Mirë, falni tere, si jeni Zoti Rinano, a jemi gjirë. Si jeni Ramu Ushtrimi? Mirë, me që është hera e parë urime për detyrën e re. Edhe ju urime i shala gjithmonë njëri kryeministër i Shqipërisë. Më pëlqen këtë djalë, më pëlqen. Është fort djalë i mirë dhe është trim i hatashëm, fort të trim. Zotë Rinano, ju falënderoj shumë për ftesën, me qenë si jemi këto, e kam knatësin që ta bëj për urimin e rrugës Dorës Kokës Prishtinë dhe ta prej një kosisht edhe Shiritin. Ti? Po, normal. Ramush, urt. Zoti president. Zoti president, atë jam shoj. Ama? Jo, Ramush. Mas unë dhe se na jena vlazen edhe nuk ban. Jo, s'ho përte. A e takutat ma lokun? Jo, na i malokon Kosovë. Po, Ramush. E ka fjallën për Sali Berishën e pat fjallën. A, për doktorë në palën. Për doktorë në palën. Si e do? Si e, Zotri Rama. Si këni qërë, mirë. Mirë, falënderet, krejtë. Mirë nga shpia, mirë. Mirë të falat që dhe. Kosovën si ma gëllohë. Mirë shumë. Borë i fort. Jesi e? Mirë, mirë. Tirana qësh është? Ja, si qësh e. Kome Tirana? Kjo është Ramushi, ha? Po, Ramushi. Ku je Ramush që ke bosje ke gëllohë? Ome, qa po bojmë, po e presim, ha? Kësht dhe ta prej i pari? Po qa prisni doktorin ju? Po qa të presim doktorin se po në fillo shiu? Hajde e presim, e presim. Hajde e presim. Hajde, kush po e pret? Zotri Nano, me qenë se është, jemi mësafir special, kam dëshirë ta prejmë unë edhe Ramushi. A, me që jeni mësafir, dakord, po them po e pres unë. Edo... A, ta hedhim koka pilë? Zoti president, po ndohë këtë që po nashojnë. Ja, ja, Ramush, nuk po nashojnë, po pasat apë që jesëm tur a jazë. A, pra, që do, koka pilë? Zotri Nano, Ramushit jepja pilin, unë e du turën. Mirë, mirë. Po toso këta i dashkan dy edhe pilin edhe turin. Mosu mërzit edo, se do i qojnë faturën. Merë e Ramush Trimi dhe hidhe. Zoti president, qa me vo? Ramush, gjuje, gjuje. O, Ramush. O, Ramush Trimi. O, edo, mjep në i lekë se s'kam lekë. Hidhe, Ramush, hidhe. Gjuje, gjuje. O, Ramush. O. Janë lekët e Edit këto. Ja, pra. Ke në i monedhe, ty, në i monedhe, ta jelë. Ja, ka? Ja. O. Gjuje, Ramush, nalë, gjuje, nalë. Nalë. Hajde, ta presim gjithë, se hajde këtu së u pa punë, dhe shi. Hajde, për e kapë. Hajde, ta gëzoni rrugën e re. Ta gëzoni rrugën. Hajde, me këmë të mbarë. Hajde, gëzuar. O, zoti president. Unë e feshoj kodër. Edo. Bua rruga. O, Ramush Trimi, rruga është drejt dhe pastaj shkon. Upo. Edo. Ramush, rruga është drejt dhe pastaj shkon. Zotri Nano, a është ki rruga me një herën këthejës? Jo, një moment, rruga është drejt dhe pastaj shkon. O, Edo. Sigalën.
Atë shpjegojmë. Shpjegoje çik. Shpjegon pa rrugën Edi. Do ecësh drejt. Po po, erdhi ky. Edo, hajde ikim, Edo. Ja një sekond. Edo, hajde ikim, dëgjoj mu. Pastaj do kalosh andi. Po, kush ai bukje aty. Ec drejt se. Po. Jasht. Shumë. Jasht. Jasht. Ibrahim. Ramush. Kjo është Shqipëria e pushtuve. Nga klike nanos pushtet. Posh nano, rock public o sëvës, i Shqipëris. Rock presidenti Rugova, rock shaun. Rodha ti, Ramush, rodha ti. Rodha ti. Jo shiko, jo shiko. Nuk, unë asim nërë. Nuk u kam dalë këtu qy, por shiko, Ibrahim, të ta pesë vetë qyritin. Merë Ramush, merë Ramush litarin. Ramush, kape, kape. Hape mirë, hapu Ibrahim, hapu Ibrahim, edhe pak. Ramush, sëlle, sëlle. Rëtulloj, rëtulloj. Litarin gjatë. Kërka duhe dhe berat, pajta të zi të litar, një nga një qukle në rat. Rast për fjot demokratike! Ande Ibrahim! Të hirët edhe Ibrahimi t'hirët! Këzuar, këzuar! Le të përcas në anua! Hire! Jo, shiko, Ibrahim, tre herë sa urdh, nuk do më kalosh muë! Përdaj! Ramush, me litarin! Hajde, Ramush, hajde! Shërë jesë do ti! Qoftë viti 2005! Viti mali partisë demokratike! Për para, për fitore treja, e Ibrahim! Këzuar, këzuar!